Shikues të nderuar të televizionit bëjnë përshëndetje, mirë se takohemi së bashku, jemi këtu për të folur për diçka e cila beson në bashkon të gjithë dhe në pëlqen të gjithëve, pa tjetër ka të bëjë fjalë për filmin. Atëherë besoj se shumë nga ju keni pasur mundësi që të keni këtë fat dhe të shijoni disa nga ju festivalin e filmit i cili është mbajtur në Prishtinë, disa nga ata të cilët ai i cili përfundou pra edhe në Uqin, ndërsa këtë ditë na pret festivali i filmit kosovar në Tuz, pra në komunën e Tuzit, pikrisht në Mesi, i cili do zhvillohet nga data 19 deri në 23 shtator. Kemi kënaqësi që në këto momente, pikrisht nga Kosova, të lidhemi me drejtoreshën e qendrës kinematografike të Kosovës, zonjen Blerta Zeqiri, të cilën dua ta përshëndes në këto momente. Zonja Zeqiri, përshëndetje, faleminderit që keni ndarë kohën për televizionin tonë, për të ndarë të gjithë këtë gëzim të cilin po organizohet këtu në Malsi, ku është duke u sjellur pra festivali i filmit kosovar. Përshëndetje Gabriela, kënaqësi e madhe me qenë me ju, qoftë edhe virtualisht prej së largu, zemrat i kena gjithmonë bashkë, por kësaj radhe nga largësia po ju përshëndes. Atëherë si po e shihni këtë festival i cili po vjen këtu në Malsi, edhe pa tjetër edhe filmet të cilit u përzgjodhen që të prezentohen këto? Në kuadrë të qendrës kinematografike të Kosovës e kemi një program të caktuar të cilin e quajmë javët e filmit kosovar, edhe në këtë formë dhe me thonë kemë dëshirë me dërgu filmin ton kosovar me të cilin buremi atë shumë e që nga ka sjell atë shumë suksese në për vendet tjera të botës. Duke i përfshi edhe vendet fshqinje të cilat i kemi, si me thonë, vlezër e motra. Kështu që me kënaqësi të jashtëzakonshme e kemi organizu së bashku, e kemi bashkë organizu këtë javë të filmit, edhe kemi vendosë nga qendra që kësaj here të prezentohemi me disa filma të punu nga gra regjisore, sepse ne në Kosovë, si që ka fillu tash me u boj ditun, jemi ndërshta vendi i vetëm në botë ku gratë regjisore janë më në numër se sa burat, sepse në mbarë botën tjetër kjo industri është, do më thonë, u dhiqet prej burave, ndërsa të ne në Kosovë është diçka krejtë veçantë, shumicën e regjisoreve, do më thonë, i kemi gra, edhe për këtë arsye, kësaj radhe në Tuz kemi ardhë me të gjithë filma të punuar nga regjisore gra dhe për karakter të fuqishme të grave. Në fakt, ne këtu jemi krejt në fillimet tona, sa i përket filmit, ishte filmi pari cili është punuar këto ditë, kishte fatin që të jetë edhe prezent në festivalin e filmit pra në Prishtinë, në Prifest. Gjithsesi, sa i përket edhe filmave të përzgjedhur, do i komentoni për kësa, ata të cilat i keni përzgjedhur, pse pikrisht ata? Sepse janë disa prej filmave më të suksesshëm të kinematografisë kosovare dhe janë filmat të cilët nuk janë shfaq më parë në rajonet, në këto rajone thjesht. Për shembull e kemi sjell filmin Zgjoji, i cili është i punuar nga regjisorja Blerta Basholli, fitues i shumë shërbimeve ndërkombëtare dhe pretendent për Oscar që ka hyrë varën në gusht, na ka qenë më afër se që ndonjëherë kemi qenë me garën Oscar. Vera Ndrondetin, gjithashtu është një film i punuar nga Kaltrina Krasniqi, që është një regjisore jashtëzakonshme. E vitin e kaluar ky film ka marrë pjesë në para dy vitesh, në fakt ka marrë pjesë në Venedik, ku dhe ka fituar një shpërblim. Gjithashtu duke kërkuar Venerën, që është një film tjetër shumë ndryshe prej dy të më parshmëve. Në fakt si cili prej këtyre filmave është shumë i veçantë në vete, domethënë. Duke kërkuar Venerën është gjithashtu një film i cili ka pas premierën botërore në një festival shumë të madh në Rotterdam. Edhe filmi Zana i cili po ashtu është ndoshta edhe filmi i parë i zhanrit pak a shumë horror që është realizu te na në Kosovë. Nuk është ndonjë horror shumë i trishtushëm me thonë, por me gjithashtu është horrori i parë psikologjik që është punu në Kosovë. Filmi Zana.
i punum nga regjisori Antoneta Kastrati. Do me thonë, gjithë këta janë filma që kanë qenë shumë sukseshëm, i kanë pas premierat në festivale shumë të mëdha botërore, dhe mandej kanë pas një jetë shumë gjatë në për festivale gjithë anë mbanë botës. Për këtë arsye, ne kemë pas dëshirë thjesht që këta filma që kanë qenë, si me thonë, më të sukseshmit, me i sjellë edhe në tozë. Është vërtet kënaqësishme. Ne kemi edhe në vete që ti shijojmë tani gjatë këtyre netëve ku do shfaqen. Tani do të kaloj tek diçka tjetër, pasi që është ende freskët, kështu që këtë ditë në Prishtinë pra është mbajtur edhe edicioni 15 i Prifestit, festivalit ndërkombëtar të filmit. Do të di si vlerësoni dhe cili ishte angazhimi juaj si institucion në këtë drejtim. Festivali i filmit Prifest është një prej festivaleve më të mëdha të filmit në Kosovë, sidomos sa i përket filmit të lujtur, edhe industrisë të filmit, të cilën, do me thonë, atë pjesën e rjetizimit, si jelë shumë njerës të rëndësishëm të kinematografisë, dhe në gjatë këti festivali shumë shpesh krijohen mardhanje, pune dhe nisin filma të ardhshëm që të më vonë do të dalin, do me thonë, do të shohen. Kështu që ne duke qenë se i qmojmë shumë festivalet cilat ndodhin në shtetin tonë, sepse e zhvillojnë industrinë e filmit tjerë zakonisht shumë, ne kemi vendosë si vjetë, do me thonë, për herë të parë me i mbështet të gjitha festivalet kryesore që i kemi, që është Dokufesti, Anibari edhe Prifesti, me i mbështet me një shumë të vogël simbolike duke edhe një qmim për i cili i dedikohet zhvillimit të kinematografisë vendore. Në kësë loj, do me thonë, edhe kësaj here në Prifest kemi dhënë një shpërblim në vlerë prej 3.000 eurosh, i cili i dedikohet filmit më të projektit i cili është duke u zhvilluar e që do të bëhet film së shpejti, sepse këta e kanë një pjesë që ka të bëjnë e industrinë e filmit ku vinë projektet ndryshme të firmat të cilët janë duke u punuar në zhvillime sipër dhe thjesht konkurojnë aty për me marë koproducent, me fitu shpërblime tjera cilat ju duhen për me përfundu filmin, dërsa ne si qëndër në këtë rast kemi ndihmu me një shumë të vogël simbolike për zhvillim të projektet. Mëso e knaqër me që qka se si vjoj gjatë këtyre ditëve? Ja, zakonisht shumë, pa tjetër. Gjithmonë ka mundësi për përmirësime edhe më të mira, do me thonë, ne shpresojmë që edhe pse ishte e knatshme, pjesëmarrja jonë si vjetë në festival dhe angazhimi jonë për ndihmë kinematografisë vendore, me gjithatë besoj edhe shpresoj që vitin e ardhshëm kjo ndihmë do tjetë ndihmë më e madhe dhe më substanciale se sa kësaj herë tjerë se kemi bo sa me si të temi sa me provu me pase a është diçka e sukseshme apo jo, po duket se po pëlqehet shumë dhe ka entuziazëm do me thënë prej pjesëmarrësve dhe do ta vazhdojmë në të ardhmen me një involvim akoma më të madhë. Ka që kjo është një mundësi e mirë edhe për bashkëpunime, kështu që pra në kuadër të festivalit të filmit është mbajtur edhe një panel diskutimi në të cilin edhe ju morëtë pjesë. Si vlerësoni këtë diskutim të marrëveshjes që ishte Kosovë-Izrael në fushën e bashkëprodhimit të filmit? Bashkëprodhimit. Ne, do me thonë, si Kosovë duke qenë se nuk jemi pjesë e euroimajit, si temi ne, është një farë sistem një farë vjetizimi ku të gjitha projektet evropiane mund të aplikojnë, edhe thjesht duke qenë pjesë e Evropës, që je pjesë mundesh me bashkëprodhu me të gjitha shtetet tjera cilat janë pjesë e Evropës. Nërsa ne në Kosovë na mungon kjo pjesë, edhe për këtë arsye ne me të, do me thonë, synojmë të kemi sa më shumë marrëveshje bilaterale bashkëprodhimi, sepse kjo na mundëson që ti është një film i caktuar i cili bëhet për shembull të jetë të mund të ketë shtetësinë edhe të Kosovës, edhe të Zvicrës ose edhe të Kosovës edhe të Francës, siç e patëm tash rastin me Luana Bajramin. Një marrëveshje të tillë kemi arritur edhe me Izraelin, edhe pse është një vend pak i largët për ne, por megjithatë ne besojmë shumë se dy vendet tona kanë mundësi të mëdha bashkëpunimi sa i përket
shumë rëfimeve cilat i kena rëfimet përbashkëta, por edhe një farë kulture cila edhe pse nuk është ndoshta e ngjajshme, po prapë se prapë ka shumë ngjajshmëri kultura jonë me kulturën e tyne, kështu që kësaj herë do me thonë festivali e pat këtë fokus, që ka sjell shumë profesionistë të filmit nga Izraeli dhe Anas Jeltas, dhe thjesht për mi taku edhe me shiku mundësit e fillimeve të ndonjë filmi të ri në të ardhmen. Pjesë e kësaj, do me thonë është edhe një si rjedoj e kësaj, temi diçka pozitive që ndodhi, është se pikrisht, do me thonë, ishin prezent edhe festivalin ndërkombëtar i filmit të grave nga Jeruzalemi, të cilët shprehen jashtëzakonisht shumë dëshirë që ta kenë fokusin këtë vit Kosovës në festivalin e tyre, sidomos duke pas parasysh që atë që e thamë në fillim të bisedës sot që Kosova është një vend i cili prin me gra regjisore në botë. Ata do me thonë një Izrael, si për dhe në gjitha vendet tjera, thjesht mundohen shumë që në mesin e gjitha ty në regjisorve, producentve të ketë edhe ndo një grua aty këtu me kuota, dërsa ne në Kosovë është të kundërta, nëse vazhdojnë kështu duhet të shpejti të bëjmë kuota për gura, sepse të nga mbeshin në loritarë në këtë kushë. Vërtet shumë bukur, por dua të di se si është duke funksionuar qendra kinematografike e Kosovës pasi që para disa muajsh keni marrë detyrën, kuinin e kryet e këtij institucioni shtetëror, sa jeni kënaqur me atë që keni arritur deri tani? Është vetëm se fillimi, kështu që shpresoj që në të ardhmen do të kem shumë më shumë çka të flas, çka të them. Ajo që mund ta them është se në të kaluëm, do me thonë, unë kam qenë regjisore, autore, skenariste, e producente e filmave të me që i kam prodhu. Ndërsa tash jam në anën tjetër të industrisë, dhe mund të them shlirë që i kuptoj problemet të cilat ekzistojnë, dhe po mundohem shumë prej problemeve cilat mund të evitohen, mirë po është një punë shumë e vështirë edhe kjo ana tjetër e si të teme kësa industrie, sepse duke qenë këtu po e kuptoj që nuk është se qenë ka e lehtë, do me thonë edhe kjo ana kur i merë vendimet, shpesher duhet me marë vendimet cilat nuk janë të knatshme për palet, por kështu ta detyron puna. Kështu që thjesht jam duke u, me thonë, umësu, ose duke u adaptu me këtë pozitën e re. Por që është më e bukur është se e kam përkrahjen e komunitetit, edhe bashkë me ndihmën e tyne, të gjithë së bashku do të duhet të krijojmë rregullat e reja, me të cilat dalin tash nga ligji i ri për kinematografi të li ka hyrë në fuqi, kështu që jemi në fazë shumë kritike, por edhe të bukur të zhvillimit industrisë të filmit, themi. Sepse shumë prej regulave tani do të vendosen dhe do të filloj puna. Tash me ligjin e ri e kemi edhe rabatin që është, do me thonë, si një ndihmes për investimet të huaja në Kosovë sa i përket filmit, sepse ata që do të vinë, edhe mali i zi mendoj se e ka këtë, por ata të huaj që do të vinë për të gjiru filma në Kosovë, do të kenë mundësi që ti marrën 30% të investimeve tyre t'i kthejnë, dhe kjo është një diçka shumë e bukur të cilën mund t'a shfrytëzojmë dhe thjesht ta bëjmë një zhvillim të ri ekonomik në Kosovë, e le të jetë kjo industria e filmit, e jo ndonjë industri metalurgjike e rëndë e cila na bën kancerin. Cilat janë filmat që po mbështeten nga qendra kinematografike e Kosovës? Dim që ka shumë filme kosovare të suksesshëm. Sa është arritur edhe që të bëhet promovimi i tyre jashtë Kosovës? Kjo është një prej punëve, ndoshta primaria jo, por dytësore ja me njëherë, të cilën e ka qendra kinematografike e Kosovës, e ka këtë promovimin
e filmave të saj në botë, dhe ne këtë po e bëjmë domethënë edhe veçanërisht filmat të cilët i kemi subvencionuar, të cilët janë pastaj e kanë jetën e tyre nëpër festivale, hiç më lart se tani domethënë patëm një prezantim mendoj të jashtëzakonshëm në festivalin e Venedikut me filmin e regjisorës së re Luana Bajrami, i cili ishte edhe koprodhimi i parë mes Francës edhe Kosovës. Edhe në njëjtën kohë patëm edhe një prezantim tjetër minoritar në të cilin domethënë Kosova ka qenë minoritare, ka qenë një film i Maqedonisë së Veriut, filmi jashtëzakonshëm i cili fitoi një shpërblim. Këta filma të gjithë të cilët qendra kinematografike e Kosovës i kanë mbështetë, por edhe ata të cilët filma të cilët janë bërë me fonde vetanake apo fonde tjera jashtë qendrës kinematografike të Kosovës, ne kemi dëshirë dhe tendencë dhe synojmë që ti përkrahim në përpjesmarit e tyne në festivale, sidomos në rastet kur këta filma marrin pjesë në festivalet të mëdha si që janë këto festivalet e kategorisë A që i quajmë ne. Kështu që ne jemi shumë prezent në përbot me filma, kjo është diçka që më knaqë, javë zakonisht shumë, ka një është shpeshë të më bën zemrën mal, sepse tash edhe në festivalet më të mëdhajat e filmit, do me thënë ku shkon në program ke filma Shqip, do të ndëgjohet Shqipja duke u fol në skenë, por edhe do të ndëgjohet Shqipja duke u fol nga njerës të cilë vinë me i përcjel festivalet. Është diçka e re që në të kalumen nuk ka ekzistu, sepse unë se mere me këtë punë që 20 vite gatë, ma shumë se 20 vite, bëhen ta ne që shkojnë për festivale, vizitoj, e të kalumen edhe në që fse ka marrë pjesë në për festivale, si me thonë kemi qenë të vetë mua, vetëm një film aty këtu në ndonjë festivala ka qenë Shqip, ndërsa tash, Shqipja është bën një gjuhë e cila, si me thonë, pa tjetër po është në gjdo aktivitet kulturorë. E kjo më gëzon pa mas. Pa tjetër në gëzon të gjithëve. Sa më shumë sukseset të cilat përkorën në përbot në gjithë fush nga shumë artist pra nga Kosova. Do të di, tani ju personalisht po punoni diçka ju lënë e gjithë kjo ngarkim për menaxhimin e këtij institucioni, ju lënë që të shpalosni edhe kreativitetin punën tuaj. Jeni duke punuar diçka. Për momentin ka nevojë të jem shumë kreative këtu, në QKK, në Qendrën Kinematografike të Filmit. Kështu që gjithë kohën time do ta investoj këtu dhe nuk e kam ndërmend të punoj diçka tjetër, sepse edhe po deshe nuk ja del dot njeriu, sepse ka jashtëzakonisht shumë punë, domethënë. Nuk është se mund të punohet diçka anash përveç kësaj. Është punë me shumë përgjegjësi, me shpresën që gjatë këtyre 4 viteve sa do të jem në këtë pozitë, do të arrit të vendos disa baza për me zhvillu ekonomikisht filmin në Kosovë dhe një prej andrave të mija ndoshta që i kam është që njerëzit cilë punojnë filma dhe meren me këtë industri të kenë mundësin të jetojnë dhe të mbajnë veten nga puna e tyre në film, të mos e bëjnë filmin si hobi, sepse deri më tani, filmi ka qenë hobi, të cilit i kemi dhënë gjithë shka, do me thonë, sepse ne gjithë kemi punu edhe shumë pun tjera për me mujt me punu filmin edhe me bo, si me thonë, me realizu këtë andër të filmit. E andra kryesore tani është që filmit të jetë diçka që është e lëvërdishme për autorët me u marrë me tonë. Atëherë, mua më mbetet që t'ju falenderoj shumë për kohën që keni ndash, besoj që të kemi edhe takime të tjera, gjithmonë në projekte të tjera të bukura. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Faleminderit juve. Mirupafshim. Atëherë, shikues të nderuar, më mbetet që t'ju falenderoj dhe ju për vëmendjen tuaj që qëndrua së bashku me ne deri në këtë moment, kështu që mbetet për të gjitha dhuroset e filmit që keni mundësi gjatë këtyre ditëve, pra që të kikulla në Vukselekaj të ndjekni nga data 19 deri me 23 shtator festivalin e filmit kosovar. Faleminderit për vëmendjen, pashmirëpashim.